Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualitetit. Do të ndajmë së bashku disa nga zhvillimet më të fundit që lidhen me politikën në vend. Vula, e cila ishtë rikthyer tashmë rithemelimit, e që zyrtarisht rithemelimi është opozita në Shqipëri, së bashku me Vulën, ka qenë le të themi retorika e këtyre dy ditëve. Duket se ka patur edhe një reagim nga Basha në lidhje me ftesën që i është bërë pikërisht nga rithemelimi apo PD-ja zyrtare tashmë së bashku me Vulën. Me mua në studio politologu Rej Shehu. Rej, mirë se vjen në studio, kënaqësi që të kam gjithmonë. Përshëndetje, faleminderit. Një vendim i cili pritej apo nuk pritej që Vula t'i kthehej Berishës, le të themi. Një vendim edhe i pritshëm nga disa, po dhe i papritur për disa të tjerë. Për ne ishte i pritshëm, me patëm diskutuar edhe më përpara këtë çështje. Sepse nuk ishte kuptim, kishte shumicën, arritën të hynin në parlament, të bënë një marveshje, bardhi quqi, kështu që u kuptua deri diku që u pranua rithemelimi si opozita. Teorikisht, do me thënë, Edi Ramës nuk interesonte se cili do ishte përfaqësuesi nga opozita. Ai thjesht e zgjodhi. Dhe aty neve në lindi indicia e parë, që kur këta ranë dakord për ngritjen e komisioneve hetimore, po, që nga 8 komisione u bën 2, u futën në parlament, dhe në thënë, edhe nësi politologë aty patën në hatin e parë, që ndoshta këse radhe vendimi gjykatës dhe shkonte në favor të grupit të rithemelimit. Edhe ashtu shkoj, a është vendimi drejt, apo i gabuar, mua nuk më takon të cilësoj, por gjithsesi duke pasur parasysh domethënë situatën në cilën ndodhej Partia Demokratike, në fund të ditës u vërtetua, Berisha ishte grupimi më i madh, ata patën më shumë vota në zgjedhjet elektorale të 2023-shit, kanë antarësinë nga mbrapa, kështu që në një farë mënyre unë e gjykoj si një vendim të drejtë. Domethënë Vula shkoi aty ku donte i Zoti. Kemi një opozit tashmë me Vulën, me Godinën pa diskutim, me Ballkonin dhe me shumicën. A ofron kjo opozit tashmë një alternativë për qytetarët, sepse gjithmonë jemi drejt zgjedhjeve. Në fakt 2025-a nuk është shumë larg. Në fakt nuk është se kemi një opozit, kemi një parti demokratike tashmë të konsoliduar. Pasi mbaroi kjo saga 2 vite e gjysë, me cila ishte absurditeti më i madh që mund të bënte një parti politike. Do me thënë, për 2 vite e gjysë, ne ishim peng të ambicis e këture 2 personave cilë të shikojmë në ekran. Basha dhe Berisha, qa nuk thamë për njëri tjetrin, e fragmentarizuan parti në mënyrë më ekstreme, kryuan lëvize paralele të dy dhe shkatruan partin demokratike një farë mënyrë. Sa që edhe në që se do marim për referencë dhe zjedhjet e 2023-shit, duke pasur parasysh bashkitë e mëdha, se gjithmonë ne do shikojmë zjedhjet lokale si indikator për zjedhjet e parlamentare. Po thua se të gjitha bashkitë kryesore të vëndit, edhe në që se ne do mblidhnim, bashk fitojmë dhe Partia Demokratike janë gati dhe 50% që Parti Socialiste. Pra, pavarësisht se tani se u festua, o kaloj me ovacione, po, që Vula kaloj në duart e Berishës, gjithsesi kjo është thjesht një fitore e vogël në krahasim me betejën e madhe dhe me sfidën e vërtetë që ka opozita, se nuk është ideja a do kemi një parti demokratike. Ideja është opozita shqiptare, a ka kapacitete për të bërë qeveri nesër? Atëre, një nga le të themi analizat që i bëhet, le të themi qendrimit të Berishës është a do të hap rrugë Berisha, se këtu qëndron gjithë thelbi. Dhe kemi një trekëndësh. Tani, nëse Berisha e marrim, do të hap rrugë, edhe pse nuk e kemi parë kur Berishën që të hap rrugë. Edhe në kohën kur ishte Basha, ne e dim të gjithë që vendimet i merrte Berisha. Pa çka se shkoj si shkoj narrativa politike dhe pakti i Bashës nuk ishte i duri për të eliminuar nga skena politike Berishën, frymzuesin e PD-s, lideri, kulti i liderit, që për hirtë së vërtetës në elektoratin shqiptar është shumë i fort. Një trekënd është Noka, Bardhi dhe e bija e Berishës, zonja Maltezi. Mund të shtohet edhe Tabaku, bën 4. Por gjithsesi, do doja të dilja tek faza se si arritëm deri në këtë lloj pike. Antagonizmi brenda demokratëve, ose brenda, se dhe të thuash demokrat sot është fjalë e madhe, po flasim brenda personave të cilët e dashuronin këtë parti, pati një qasje shumë të çuditshme. Në 2021-shin, kur u bën zgjedhjet, opozita pati një nga rezultatet më të larta të viteve të fundit. Dhe ishin diku tek 80.000 vota të shpallura të pavlefshme, të cilat dhe mund ta kthenin ndryshe. PD-ja mund të ishte qeveri.
Por çfarë ndodhi mbas zgjedhjeve të 2021-shit? Opozita e pranoi humbjen direkt. Partia Demokratike e pranoi humbjen dhe Basha kërkoi vot besim, nëse mbani mend, në qershor. Doli përball zotit Shehaj, doli përball zotit Kadilli, zonja Sargji dhe fitoi me ndihmën e Berishës dhe strukturave të Partisë Demokratike. Pra deri aty ishte Basha i mirë. Basha u bë i keq mbas shtatorit kur doli vendimi i SBA-ve për ta shpallur zotin Berisha non grata. Pra duhet të vritë babain e tij politik. E vrau në një familje. Tani flasim në pabesin që ju bë Berishës nga Basha. Dhe paftësia e Bashës për të qenë një lider politik. Bam. Filloi në nëntor foltoret Berisha. Çfarë bëri Basha? Asi gjë, ndonjë në seli, bënte deklarata, ne kemi zgjedhur rrugën euroatlantike, por refuzoi të zbriste në terren. Të bënte edhe këtë të njëjtën gjë. Nuk i mblidhte dot. Mund të mblidhte në atë moment, ishte momenti i parë. Pra Basha me pavedijen e tij politike e lejoi Berishën të fitonte terren. Një terren të cilin përsëri mos harrojmë ndodhi 8 janari, uzurpimi i PD-s me dhunë. Përsëri Basha kishte mundësinë për ta përdorur si kazus politik që ne jemi ndryshe nga këta. Nuk e bëri. Madje mirë që nuk e bëri, po dhe u largua nga Partia Demokratike atë periudhë. Po, një largim ku një largim që... sa i kam dhënë dorëheqjet e pastaj dorëheqjet tha nuk e kam dhënë kur dorëheqje. Eksaktisht. Pra, edhe në këtë lloj momenti Basha përsëri nuk e zhvilloi luftën politike për ta mbajtur vulën e partisë, për ta mbajtur siglën e partisë. U bën zgjedhjet bashkiake. Partia Demokratike u shkatërrua, jo vetëm nga PS-ja, po edhe nga Bashk Fitojmë. Më fal, u bën zgjedhje lokale dhe zotria në fjalë mori të gjitha, le të themi, paratë që duhet i shkonin logos së PD-s. Kalojmë pastaj te paratë. Në fillim po merrem vetëm për po analizoj. Unë po analizoj anën politike. Me interesin e publikut, ë? Unë po analizoj anën politike në këtë lloj rasti. Mbaruan zgjedhjet? Përsëri humbi Partia Demokratike. Lulzim Basha pati një shans të artë që dhe pas humbjes të zgjedhjeve në kuvendin që bëri Aslan Rusi, të bënte hapjen e madhe të partisë. Por çfarë ndodhi te kjo? Jo vetëm që Partia Demokratike nuk u hap, po u shndrua në një miniaturë të modelit të Berishës. Pra doli vet Basha që u bë dhe kryetar grupi parlamentar, në të statutin e ndryshoi vet, vendimet i merrte vet dhe ato njerëzit nga mbrapa, shumica prej tyre tashmë dhe ata nuk janë pjesë që ai ndjekin këtë si individ. Mirë, tani, dhe sot jemi në këtë lloj forteje. Jemi në këtë stad tani. Është vula, është balkoni, është godina, janë antarësia, është shumica, me një non grata që kemi një element shumë të rëndësishëm, ndërkombëtarët nuk e duan. Atëre ka disa... A do frymzojnë, do ta zgjerojnë, mos do tjetë Argita që do të drejtoj PD-n? Po do kemi parasysh edhe zonja... Sepse nuk e shoh një bardhi drejtues të Partisë Demokratike për hir të së vërtetës. Po, asë një noka. Atëre, duhet kemi parasysh edhe zonja Maltezi, në këtë kushe që flasim, ne është shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sepse janë familjarisht. Do të thënë, zoti Berisha, zonja Maltezi, gruaja... Po, janë familjarisht. Prandaj, nuk e shikoj, do me thënë, si një lloj zgjidhje racionale që zonja Maltezi tjetë figura e duhur për qeverisur Partinë Demokratike, edhe pse duke pasur parasysh nepotizmin që kemi ne si shoqëri dhe dëshirën për të trashëguar vetë vetën, unë gjykoj se Berisha do të vendosë si zonja Maltezi në krye të Partisë Demokratike. Gjithsesi, që një parti politike, që një subjekt politik të jetë alternativë qeverisës, se duhet të ketë disa kushte. Në dhe në kushti parë, në flasim ku i ka handikapet dhe ku i ka anët pozitive Partia Demokratike sot që është me vullën tek rithemelimi. E para duhet ketë antarësin. Antarësin fatmirësisht e ka. Sepse antarësia është ajo që do bëj punën e rënd, le të themi, që do shpërndaj fjallën e partiz, do bindi njerëzit. Duhet programi politik. E kanë shpallur programin politik. Treshi që është kryesore duhet që ky program politik të përfithet nga elektorati gri, sepse nuk mjafton vetëm antarësia që ti t'jesh forcë qeverisë, sepse do t'jesh më i bindshëm. Pra duhet të japësh elektoratit gri, një alternativë që ndryshon nga ajo që i ke dhënë dikur, ndryshon nga alternativa e Ramës. Në këto kushte që po shikojmë neve, ende elektorati gri ndihet i papërfaqësuar nga kjo elitë politike aktuale. Pra zgjedhin të bojkotojnë zgjedhjet. Dhe neve e dimë këtë, nëse njerëzit nuk dalin të votojnë,
përqindja për ta larguar pushtetin është shumë e ulët, pra probabiliteti është shumë i ulët. Edhe e katërta elementi kryesor është mbështetja nga ndërkombëtarët. Edhe këtu qëndron handicapi më i madh që ka Partia Demokratike sot me Berishën si kryetar të saj, që është një person i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe. Pra i bie që faktori ndërkombëtar nuk ka një qasje pozitive ndaj zotit Berisha. Ky mund të jetë handicapi më i madh. Pasi do kemi parasysh edhe deklaratën që bëri i dërguari SBA-s për Robën Lindore, Escobar, pak më përpara, ishte mos e lini që opozita të bjerë në duart e personave të cilën problematik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për demokracinë. Berisha në këtë kushte që flasim ne sot është minuesi demokracisë sipas standardit amerikan flasim. Dhe duke qenë në këtë lloj far kushti, kjo është gjithçka që i shkon në favor Edi Ramës në zgjedhjet e 2025-s.